Lutja e ditës së diel. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Me emrin e Allahut, e shpresoj mirësin vetëm prej ti. Kam frikë vetëm prej drejtësisë së ti. Mbështetem vetëm në fjalën e ti. Kapem vetëm në litarin e ti. Vetëm ty të kërkoj mbrojtje, o zotërues i faljes e i kënaqësisë, prej padrejtësisë, agresionit, shëndërimeve të kohës, hidhërimeve të njëpasnjëshme, ngjarjeve të jashtëzakonshme dhe prej mbarimit të afatit para përgatitjes e pajisjes me mjetet e duhura. Vetëm ty të kërkoj udhëzimin në atë që është e mirë dhe që përmirëson. Me ty kërkoj ndihmë në ato që janë shoqëruese të suksesit dhe të bërjes së suksesit. Vetëm prej teje e dëshiroj faljen e plotë, si dhe vazhdimsinë e shpëtimit të përgjithshëm. O Zot, vetëm me ty kërkoj mbrojtje prej ngasjeve të djajve. Me pushtetin tënd ruhem prej padrejtësisë së pushtetarëve. Prandaj, pranoje, o Zot, namazin dhe agjërimin tim, të nesërmen time dhe atë që vjen pasaj, bëje më të mirë se ora, ky çast dhe sotmja ime. Më bëj të nderuar në fisin e në popullin tim. Më ruaj kur jam zgjuar e në gjumë, se vetëm ti, o Allah, je ruajtësi më i mirë dhe vetëm ti je më i mëshirshmi i mëshiruesve. O Zoti im, vetëm te ti shfaqsohem për sot e për ditët që vinë më pas, prej të vetmuarve, prej idhujtarisë e ateizmit dhe lutjen time e kam të sinqert vetëm për ty, duke shpresuar edhe përgjigjen, qëndroj në bindjen tënde duke shpresuar shpërblimin. Dhuro paqe e shpëtim për Muhammedin, më të mirin e krijesave të tua dhe thirrsin për në të vërtetën tënde. Më ndero mua me nderimin tënd, nderim që kur nuk mbyllet. Më ruaj me syrin tënd, që kur nuk fle. Punën time mbaroje duke u ndërprer vetëm te ti. Përfundoje jetën time me faljen e mëkateve, se vetëm ti je falës i madh i mëkateve dhe mëshirëploti.